Shikues nëruar ju përshëndes, unë jam së bashku me disa lajme të cilat lidhen me aktualitetin në Kosovë dhe në Serbi. Prezidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se ka biseduar në telefon me presidentin e zgjedhur të Shteteve të Bashkuara Donald Trump. Vučić theksoi se biseda ishte e shkëlqyer për mbajtje dhe siç u shpreh ai shumë e përzemërt. Ai tha se ndjej mirënjohës ndaj Trump që dinte shumë gjëra për Serbinë. Shpreha shpresën time që Trump do ta vizitoj Serbinë, pasi Serbia ishte vendi ku mbështetja për zgjedhjen e presidentit Trump ishte më e madhja në të gjithë Europën. Deklaroi Vučić dhe theksoi se Trumpi e falenderoi atë për mbështetjen e madhe që ka marrë nga qytetarët e Serbisë, nga populli serb dhe premtoi se në periudhën e ardhshme do të kemi mundësi të flasim për përmirësimin e mëtejshëm të marrëdhënieve në të gjitha fushat. Jam i sigurt që me mbështetjen e miqve tan dhe me miq nënkuptoi të gjithë rrethin e presidentit serb, të cilët ishin gjithashtu me të gjatë bisedës, do të kemi mundësi të bëjmë ai Amerikën e Madhe dhe ne Serbin një vend të denjë, që mund të bashkunojmë shumë mirë me Shtetet e Bashkuara, theksoi Vučić. Kujtojmë se presidenti serb ishte ndër liderët e parë botëror që uruan Trumpin për fitore. Gjatë viteve që administrata amerikane është udhëhequr nga presidenti demokrat Joe Biden, Serbia dhe liderët e saj politik kanë vazhduar të mbajnë marrëdhënie të ngushta me ishte dërguarin amerikan për dialogun mes Beogradit dhe Prishtinës gjatë administratës së ish-presidentit Donald Trump, Richard Grenell, i cili ishte gjithashtu shumë aktiv dhe në fushatën presidenciale të fundit të Donald Trump. Kujtojmë se gjatë administratës së parë të Trump, Kosova dhe Serbia kanë arritur një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve ekonomike, por shumica e pikave të saj ka mbetur pa u zbatuar.